Good morning. I zoom here. Do you know a lot, Lola? For. Ja, da po zoom sam bio na tu bogodi, bio mi skud Matala. Matala. Kët venin e duhe kina privatizu se për dit e kët ven kohar. Po e me njëjt në herë shpet e shpet, se ma ne kina me kop një të pëz. Edhe është një orë gjithë zotim, shu që më shqe barë kënë më shqe. Të është të rao më shkuar për një sinodje. Në buke t'jo të mëllë tërë. Buke t'jo të mëllë tërë. Edhe vë, edhe vë. Somewhere you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought daffodils on a pretty string, but they won't flower like they last spring. Tash kena ardhe Tegu, po shku këtu në Matalas, Matala. Nesh kena mrit Matala edhe I can easily say kja është veni më bukur që kena po dhe rritesh. Shumë veni bukur. Nesh kena hypë të këta shpallat. Tepër tepër veni bukur. Mahnit. Love alone, my tears Barreza o Moca? Time to Dush. Swim. Qa du më zhyt I tesh sotën? Shumë zejt, shumë zejt. No I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. You make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears. I tash jena du kthy prej te Matala. Ishte wow, just wow. Të po shif një edhe ju të videon. Shumë shumë bëdi bukur. A tash me thot ui. Po ishte super, pak ishte shumë kur. So, rëndë ku në kena ditin të na I fje matë. Të shënë në tukë këthy prap të hoteli. Po të një në të shku hoteli, në të shku? Plash, po shkojmë plash. Po shkojmë e për skuna. Se ashtë se, të ashtë se s'ka mujt me mojtë qupin të isha në tukës. Edhe u këthy me prap të deti jonë. Blakjas. Blakjas. Veni bukur. Edhe këto është veni bukur. Nuk është ti Matala, po deti është shumë më I mirë, shu që ne janë të noqën. Deti është halo. Edhe pak. Edhe pas ne I pashkojmë. Swimming. I wanna take you
somewhere, so you know I care. But it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my life. Dash. Dolme. Medalj. Prijetnote. Prijetnote. No, that's a joke. Kena da njerë së mrapa. Nuk janë me ni. Anyways. Jena të dalë me hunger. Me ne mrapa. Bajnë provë herë se bajnë koktelet të nkrejt. Si të gjithë? Yep. On another love. Another love. On my tears. On another love, another love, on my tears.